Policia e Tetovës ka vë në pra nga 59 vjeqarin gjëgjë nga fshati Leshnice e përme e komunës Zhelinës. Si pas policisë të Tetovës, gjëgjë ka qeni dënuar me burg prej tre vitesh për përpunim të paliqëm, mbajtje dhe tretti me armë dhe materje shpërthyese, më pas i njëti është dërzuar për vuajtje të dënimit në burgun e Tetovës. Në Tetov dhe Rethin nuk kanë të ndalur aksidentet e trafikut. Një aksident me pes të lënduar është regjistruar në rrugën regionale Tetov-Tenov. Të martën rethorës në të mbëdhjet ku kanë qenë të përfshirë një vetur Audi me targa të huaja e drejtuan nga 25 vjeqari në rën nga fshati Gjerovjan dhe veturës Ford Fiesta me targa të Tetovës e drejtuan nga 37 vjeqari më nga Tenova. Në këta aksident, vozici dhe tre bashkustarët e moshës 37, 51 dhe 52 vjeq nga Tetova dhe bashkustari në Audi moshës 20 vjeqare nga Bogovina kanë marrë lëndime trupore. Pas marje së ndime së parë në spitalin e Tetovës, ata janë lëshuar për mjekim shtëpijak. Si pas policisë të Tetovës, shkak për këta aksident ka qenë mos dënja e për së kalimit, ndërsa dëmi material është vlerësuar rreth 30.000 denar.